Nëse mund të them vetëm një fjali, se mora shkas nga e gjitha zotë Qipa. Një fjali ti, një fjali Hasimja dhe një fjali Qeka. Në fakt, unë u ktheva pak tani dhe bëra një reflektim në nëntorin e 2021-shit, ku për herë të parë Sali Berisha, mbasi kishte bërë 3-4 foltoret e para, artikuloj që mund të mos jem unë kryetari partis, po do e rithemelojmë partin dhe pastaj të bëjmë një parti demokratike të vërtet dhe mund të mos jem unë kryetari. E di çfarë ndodhi në 2 foltoret e mbashme, mbasi Sali Berisha ka thënë këtë gjë, ka pasur pjesëmarrje të përgjysmuar të atyre mbështetësve të tij. Dhe thënë këtë gjë, unë kam përshtypjen dhe besoj fort këtë gjë që kjo fjalia Sali Berisha kryeministër është më shumë benzin apo naft që Sali Berisha ja hedh makinës partisë për të qëndruar ndezur. Se bëhet apo nuk bëhet është tjetër gjë. Edhe mund të ndryshoj në fund, ja ta thot Dermali atë që nisi. Nëse ka më vlerë mund të jetë edhe brenda kontekstit. Po, në fund në vazhdim me atë që thoshte Aleksandri, mund të mendojmë një situatë, për shembull, edhe lidhje me atë që thoha më parë që nuk përputhen interesa personale me vetjak. Berisha mund preferonte, mund ta mendojmë si skenar, se nuk futemi dot te mendja e tij, po them si skenar. Mund preferonte më mirë që të ishte lideri i opozitës në një zgjedhje prapë të humbur me justifikimin në votën në oblen e tjerë tjerë, se sa në një situatë ku zgjedhjet ndoshta fitohen, po ai nuk e ka kontrollin e plot, dikush tjetër për shembull është kryeministër, madje edhe vend pushtetin qeverinë mund ta ketë në dorë për arsyet negociatave, po, më tepër Ilir Meta se sa i vetë. Më mirë se sot do të ishte. Nuk jam i sigurt. Sepse mund ta shohim ndryshe atë lloj historie. Mund preferoj më mirë të jetë i pari në opozitë, se sa i dyti, i treti, i katërti, ose asgjë pasaj në qeveri. Do të thënë, logjikisht, se unë nuk jam shumë dakord me këtë lloj percepti. Unë mendoj, për kjo është diskutimi intuitash, pastaj nuk është më, se nuk është se kemi shumë matje për këtë gjë. Ndoshta keni bërë ju matje, po unë mendoj për shkakun që mund të kishte shumë më tepër shanse një bashkim PD-LSI, duke anashkaluar emrat e të dyve njëkohësisht dhe duke ndërtuar një ekip po dhe një personazh propozim për kryeministër, i cili ishte një person që nuk vjen ndoshta nga asnjëra nga të dy partitë, po që është një ekonomist. Ka një zgjidhje. Se po them që është ekonomist, se mos mendoni se do të propozoj veten ose Blendin. Se ne nuk jemi ekonomist. Por mund të ishte një ekonomist, pikërisht me idenë e zhvillimit vendin nxjerrjes nga situata e tjera e tjera, domethënë mund të jetë një person i cili pikërisht i bën thirrje asaj pjese shumë të rëndësishme të elektoratit që është vendimtare shpesh, që është elektorati gri. Dhe unë jam dakord që një pjesë e mirë elektorati po shkon edhe nga ngjyra ngrim, fakt, në zgjedhjet e fundit. Se në momentin që ti zvoton, në fakt, pavarësisht ta kishin dëshirën. Po zbardhet bluja, po i del ngjyra. Është edhe pak normale kur je në opozitë se dobësohesh. Rastin tipik e shikoni ke LSI-a, është një parti që jeton me klientelizëm, po spati vende pune merr fund. Po pikërisht, prandaj them që çdo llogari në opozitë nuk është asnjëherë më e mirë se një llogari në majoritet. Është një ilustrim për idenë që kalkulimet që bëjnë ata që futen në negociata nuk janë thjesht kalkulime numrash. Patjetër. Po Blendi, për ta mbyllur këtë pjesë. Thjesht një fjali me gjithë këtë diskutimin e vështirësisë që ka, le të themi, Partia Demokratike me Sali Berishën, për arsye sepse është aktori kryesor që duhet ta interpretojë. Mua më duket shumë e vështirë që të them që Sali Berisha sot e ka më të vështirë punën se që ka pasur Edi Rama në 2013. Shikoni që ka bërë Edi Rama në 2013. Nuk është çështje krahasimi, por duhet të lexojmë sjelljen. Okay. Bërë një koalicion sepse interpretoi sistemin me 39 parti. Nuk ka lënë parti të spektrit politik nga më ekstremi djathtë te ekstremi majt përfshir brenda. Mbanë deklaratat atëre të gjithë. Ja, të lutem. Koncepti i strukturës se si e ndërtoi, jo vetëm 39. Pra së gjithë spektri politik, pa absolutisht asnjë lloj kompleksi. Të gjithë në një drejtim. Nga ekstremi i djathtë tek partit delirante që nuk kanë ekzistuar më, deri te partitë ekstreme të majtë.